21 vjeçarja me iniciale GB ishte duke shkuar për të marrë rrogën mujore në apartamentin ku ushtrohej prostitucioni online, por nuk ka kuptuar se do të ishte ajo personi që do çonte argjentet e policisë së Tiranës në zbulimin e sallonit ku 6 vajza punonin si prostituta online. Studentja ekonomikut ka trokitur në derën e apartamentit, por prapasaj janë afruar edhe 2 argjentë të policisë, të cilët e kanë mbajtur në vëzhgim. Ajo i ka pohuar se kush ishin, por argjentët i kanë thënë se kërkojnë pronarin e këtij apartamenti. Policët i kanë kërkuar vajzës të trokiste sërish pasi dera nuk po hapej. Por ajo i ka pohuar se kishte ardhur për të takuar një shoqen e saj, dhe nëse nuk hapet dera, atëherë si pasaj nuk ishte njerëz në shtëpi. Pas këtyre fjalëve, 21 vjeçarja me iniciale GB ka dashur të largohet nga dera e apartamentit dhe të zbresë shkallët e pallatit, por policët civil i kanë kërkuar vajzës që të trokiste edhe një herë. Me këmbgulljen e tyre, GB ka trokitur dhe pas disa sekondave një nga vajzat ka hapur derën. Menjëherë kanë hyrë efektivët e policisë, të cilët kanë konstatuar se në apartament ushtroi prostitucion online. Policia ka vënë në pranga shteta Sentafina Treza, 32 vjeç, administratoren e studios Chatline dhe bashkëshortin Artur Bakalli, nga të dhënat që ka siguruar gazeta shqiptaria.com. Rezulton se Bakalli ishte personi që shoqëronte vajzat me taksi, pasi njerësh ky i fundit punonte edhe si taksist në Tiranë. Vajzat nuk kishin orare të caktuara pune, pasi çdo gjë varej nga takimet që ato linin online me klientët në internet. Klientët ishin nga vende të ndryshme: italian, anglez, gjerman dhe amerikan. Puna e çdo vajze ishte në bazë të orarit që u linin klientët për të ritakuar. Nëse klienti nga Amerika kërkonte një orar takimi në mëngjes, orari në Shqipëri përkonte në mesnatë. Për të transportuar vajzat nga banesat në sallonin e prostitucionit online, shërbente Artur Bakalli, i cili me taksinë e tij bënte transportin në orët e vona të natës. Thonë burime pranë prokurorisë.